Po zoti Kurti, edhe atëherë ka ditë që marrëveshja është e ratifikuar me Komendën e Kosovës, është obligim ligjor. Po mirë, dhe e ka kundërshtuar atë. Po e ka kundërshtuar dhe tash e ka bërë, e ka ditë edhe atëherë që është obligim ligjor edhe tash. Po atë e ka përdorë si pretekst për me anë pushtet dhe jo rastësisht i ka fitu 5% vota me këtë zajednica, apo vetë menaxhim tash që ka me bo dhe duhet të themelojë sa më shpejt dhe më nëse shkojnë hipotetikisht në zgjedhje Kurti do djegët politikisht. Ti një herë mund të mashtrosh popullatën, jo një herë, se ata çka do të thosh ti në fushat kur thot edhe atëherë kanë ditë popullatën se u kanë obligim shtetënori Kosovës për themelimin e asociacionit. Dhe tash e njëjta, na i ka marrë 10 vite kot, na i ka humbur për andena kënena si që apeke opozitës Elshej Bajrakin, tash edhe Zoti Kurti Elshej Bajrakin, e njëta sen, ka ndodhë, kështu që dhar Zoti mos kthejnë ato fiskulturat të vjetra dhe të vesh mangët dhe të bodhë me opozitën bashk dhe të shkojnë në bisedimet të përbashkët, këto është Kosova në pyjtë, jo Albin Kurti, jo politikanët, duhet Kosova të dalë sa më e mirë dhe sa ma profesionale dhe zonë të mbetjen mes vete dhe mos kenë inate politike se këto është shteti i Kosovës dhe armia e Kosovës.